Për vete këtë familjen folë, vishën e nuk folë. A besoj fesë islame, po por punë me këqyro mirë më këthy që na kom përpara. Kush thotë që ky trimi trimave i shqiptarisë, gjash kesin sen be. A di çfarë flasin gjallar për to? Që i kish serbë kom. E mos las për një. Na i na kërkon hiç. Na as jena fetar, as kombëtar, as na kërkon hiç. Na veç interesin e këqyrim. Po ta nonën e vetë shesin be. Ta po seriozisht më tham. Përshëndetje. A po më tregon çfarë mendimi ki për rinin sot? A është njëjtë sikur në kohën e juaj, më me thonë? Vjen keq, por 90% minus. Shumë keq, as nuk mësojnë. Çka ka ndryshu sot? As nuk mësojnë, as nuk respektojnë bak edhe arsimtarët, as prindët, as shpesh kaloj punoj sigurim, punoj sofali kom punu, kom punu shtu të kisha këtu në atë një konsullatën e turke që të odin. Me po më vjen keq me shpreh çfarë çfarë fjalë fjalë fjalor si të si të mos të femrat, edhe moshës si hije. Çfarë shprehje pin cigares 18 vjeç. A mendon që pak a shumë edhe prindi është fajtor? Jo prindi, po prindi ka 90% fajtor prindi. Ndoshta liria e madhe? Liria e madhe, pa edukat, vjen keq më shpreh këtu që unë kam qenë me parë një... A ka pas rast që ndonjëherë të kanë ofendu ty e personalisht? Ja, ja, s'muj me thonë ashtu një sen që se s'më ka ndodhë, nuk më i me gjithë kërkojnë vish, me të vërtet shumë i me ndëshprum. Mu ma shumë vjen një natë, pi, kam një farë urrejtje ndaj armiqve të kombit shqiptar, kjo të merr. Cila është konë këshilla jote? Po këshilla e me dosh më spori babën e vet, nënën e vet, mësusën, shokt, me u sjell mirë, Me mësu mirë qysh duhet, me lonë telefonat, me lonë budallakinat internetit, TikTok e qa flasin. A mendon që pak edhe teknologjia e ka? Shumë e keq, shumë e vërtetë. Sidomos na shqiptarët na një keq, më sidomos populli shqiptar. Edhe TikToku pak a shumë. Seriozisht, me pas mundësi, po sidomos populli shqiptar e kisha hek teknologjinë krejt. Apo një, na kështu se kështu nuk kena konë qash fort mirë edhe në krye, le edhe teknologjinë na jena. Se mendon që s'kena konë mirë në krye. Me, pas po veç ligje këtë tash ti vite punat që na kanë ndodhur ju një të ri, që na kanë ndodhur përpara, po një fjalë gojën vra, po një budallakinat në mërz veti, a kupton e... A mendon që tash që e kem lirin, i kem krejt? Lirin, po shumë interesant, shumë lirin, e kena po lirin shumë me të pruma, nuk kena shumë... E përgjithsisht familja shqiptare janë ka prishin. Që që një një më thonë tonëve shqiptarëve. Shqiptarë kur ekonomikisht më të pasur janë kanë. Kanë fjalën sidomos për më që po flasim, shqiptarët e Shqipërisë, Kosovë kur më të pasur janë kanë. Veç kur më të lujtën. Pse po ankohen kaq shumë? Kur më të lujtën nuk janë kanë. Apo kupton, më të lujtën psiqikisht kur s'kan pas. Pse? Veç që sa dhuna po ndodhin, sa vrasë, sa edhe pak. Në kohën e juaj ka qenë kështu? Ka, po ka qenë shumë raste të rralla. Sot unë shkoj nëpër familje të reja, as bisedojnë, as kurgjë, që kqyrin telefonin, TikTokin, budallakinat, as din çfarë flet për a din shumë shpesh unë i provokoj kështu me fjalë Që ma shumë e kalon kohën telefon se sa rrin me pjesëtarët e familjes. Po kryesore më spori do të pas leximi, shkollimi do të pas a do të sa të mos mësojsh më mirë për vete. Historinë, sidomos historia shumica të rit nuk e dinë historinë. Nuk e dinë për shembull mos më shit se përmendim më herët veprën e Shaban Polluzhës me Mehmet Gradicën, ato ndodhin që e harron historinë kanë më ndodha vetë, që rastin bojës që na ndodhin. Që për shembull prokuroria gjykata të na flejnë. Nuk ka rëndësi tash ti kush është pushtet, kush kur në pushtet dukesh pa marrë parasysh a PDK, LDK, AK, duhet më punu për vendin e marrë. Nuk më menu për vete unë, po do më menu për gjeneratën brez mas brez dhe mas 100 vjetë më marrë këtë vend, më konë Kosova e Shqipëria më konë E kjo qeveri që është sot, a është të punu drejt? Po është rasyt të ballit unë për veti, unë për me zemër, me shpirt e me zemër, kur shkojnë në votime në zgjedhje, po një që po ju tham, seriozisht po tham, si të shoh ballin kombëtar, që veç ballin kombëtar ja Partisë Nacionaliste Shqiptare. A beson veç si s'ka të të sen. Veç për momentin Albin Kurtin, se kam votin kur. Veç më të ka të drejtë, njëri më i drejtë nuk ka. Nuk po tham tash tash ministri. Po Albini, po çfarë është më si PDK, si LDK, si ta krahoj luftës. Qysh pjesën veriore që kanë lënë. A pasha që po na ndodhin, vran polici, vrasin më herët, për çdo ditë armë po zinë droga, kontrabanda, si kanë interesu. Me gjithë ka pris ta krahoj luftën, më kry lufta me marr shtetin, aty këtu me uzurpu në njënë, po për krejt, që ka ushtarët, ka ushtarët të UÇK-së, ka komandanta që jem gjendje me lë trupin, me api ujtë. Po ka që vallahi me, s'di që më ta spjegu, që s'kam bo bre? Po një, kam menu për gjeneratën e re, brez mas brez, kam menu me pastru pjesën veriore. A pjesë e Kosovës është ajo. Po kanë zhvillu banda, që për shembull villa e Radoiçiqit. A thonë se kanë ditë ato ta deputetët më ta komandanta kush on Radoiçiqa? Ka marrë masakrat pjesë në Gjakovë. Luftën masakrën në Gjakovë Radoiçiqi ka marrë pjesë. A e meriton me fitu mandatin edhe këtë Albini, e? Albini. On Albini çfarë kisha pas më kthy ballin kombëtar, po s'kthehet ajo që është parti krejt majt. Unë e bëjmë mu më bë ato ballit kombëtar, më dhesh ballin kombëtar, më ringjall ballin kombëtar më shumë vetë s'du. Pse një është i vendos kur thotë tri herë menon ai një vepron. Nuk është kur ta. Këta mas pushtetit, e ke po që kanë bo? Domethënë, partitë tjera nuk pas kanë pëlqy qysh kanë Pasha Zotin pëlqen që rëkona ke njerëz të mirë, sidomos pi këtyre partive me dhon votën, veç PDK s'jepi kurrë. Pse, qa, qa? Që ko njerëz PDK të mirë, po PDK e kanë shkatru këtë vend. E kanë. Kanë bashkëpunu me krimin e organizum. E kanë lënë pjesën veriore që po dhe kroi luftë, që e kanë lënë? Veç tjerë mas luftës, mas luftës në Kosovë këtu. A di se Ki për Fatmir A di kush kon për shembull Xhemal Mustafa, çfarë njëri kon? Çfarë mendimi ki për Fatmir? Fatmir Limaj është shkollum, është mund pëlqen si person është i i drejt. Po dhe vetë Fatmir Limaj për ka do pi PDK-s? E pse u do pi PDK? Se ka faqet korruptum. Hajduka, një pjesë e dynë, e krejt. Faleminderit shumë. Nuk po kam gjithë kohë vendosë, po Albini është person ideal. Bashkë me din, me zemë, me shpikë, apo që më balli kombëtar. Të këshyrim tash qytetarë. Po sene, ë? Faleminderit shumë që ndave komentin. Albini është, më fol, Albini shumë është i drejtë, seriozisht, po, që një mentalisht një, po. ku të fol çfarë shprehje ka. Edhe është patriot i madh, por nuk e din. Më vjen një do të thonë, a di për Adem Jasharin Drenicë që ka thonë vitin 99. Po. Një pjesë e tyre ka thonë kontrabandist i armëve. Për amena për Adem Jasharin, një pjesë e Drenicës, se kanë njëjtë kush aty kush Adem Jashari. E pse kështu ka thonë për Edhe një do më të kallzojnë nëse është apo gaboj që po fol. Që shkon për shembull Adem Jashari kish pështu. Veç shkon me LDK dhe ato kishin shkon të tjerë, ta komunistët. A di pse nuk na ecë puna mor? Na është apo foli shumë. Jo. A di pse nuk na ecë puna mor? Pse dora shqiptarët ta Ahmet Krasniqin. A di kush Ahmet Krasniqi? Po. Nipja e Zhelivodës në Tiranë kanë para atë Shqipëri e kanë para meno. A di kush kon komandant Drini? Domethënë krejt kjo masakër u bo për për çka? Për, nuk e din as po ata arsyen. Po ti veç veç këshir tash më çka na ka bë Serbia? Nëse dhunimet i kanë bë. Po Serbia është armiku jonë më i madh. A se një çfarë vëllime, po çfarë çfarë problemi këtu të na. Na nuk kena qaq nacionalista që dojnë këtë vend, edhe nuk kena qaq trima që shiten nëpër oda, nuk kena me të vërtet, veç këshirë tash e ligje kish, veç me në, sa për që një konë luftë. Unë edhe një që kam respekt se cili ushtar që ka luftu këtë vend, edhe një në është për të prëj. Jo, aspak. Do më thonë se cili ushtar që ka luftu për këtë vend, jam gjendje me lë trupi me epi ujtë. Veç që shumica ushtarëve kanë faj, si në Gollak, si në Dre, e, Dukagjin, si Drenicë, si si kudo, si në Pashtrik. Me, me ka që ai ushtar që se konë që jo më morë pore në me luftë pa luftë hiç. Po ata ushtarë kanë faj që nuk flasin tutën për komandantave. Që shumica e raste që kanë ndodhur që një në me luftë që morën pore kjo komandant kanë faj. Si për shembull zonë. A që shumica e që janë ra, që janë vra, janë plagos gjatë luftës, marrin pare edhe Ata meritojnë që kanë luftë nëse kanë plagos ose edhe që kanë çuar ndihmë, edhe që kanë çuar ushqim ushtarëve të UÇK-s. Që ka çuar ai kon pjesë e luftës. Që edhe marrë zekë kon, që ai çuan ushqimin në mal, ka mujt më zonë pengë më likvidua. Këto ne ka merita me marr pare për shembull, po do do që s'ka luftu hiç. Edhe po. E janë bërë 40.000, 60.000, dhe sa veç o këtë merr. Se cili ushtar do të më si anën e Gollakut, si fshati në Mramor, do të më di se ushtar ka pas Mramori, Llapën, Dukagjine. Edhe mi ka tani që morën pare që keqpërdorën luftën, në të luftës që shitën apo e kupton çfarë do të thonë. Po, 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 po. Mu më dhimbën ata njerëz që kanë kanë dhënë jetën këtë për këtë vend. Pa disa rëni na kanë bisa nona kanë parë serbët, na kanë nxjerrë fëmijën bark kanë nxjerrë. E sot bashkëpunim me serbën, po na s'na kërkushi. Pse në bashkëpunim me serbën? Po nojmë ta këta ta do do të drogës a? Po ta nonën e vetë shesin ve. Ta po, po seriozisht më tham. Të një çmend, të s'po që më ndodh sot ditë rastin pe. Ko në mbije, pe, e po të mi e dy tona sa zanë na shash. E çfarë mendimi ki ti për atë farë kryqin që janë të e bo? Jo, jo, ngam që le për kryqin, unë e kështu, për këtë po, këtë të sene që në ndodhë këqijat, këtë prokuroria gjykata që kanë faj. Shumica nuk pam këtë ka prokuror njerëz drejt mirë, ka gjyqtar që janë drejt, por shumica janë korruptuar me krim organizuar. Advokat, prokuror, Lëvizja e Deçanit, po tash e këtë këshish me këshirë hollë hollë, unë jam më për, për, për vetë këtë familjen folë, vishën e nuk falë, a në besoj fezi islami, po or punë me këshirë mirë më kthy që na kom përpara. Me kthy, në na kthy që na kom. Atëherë kon më mirë. Po veç këshirë ti kush kush është që ky trimi trima i shqiptarisë, gjashtë kësën sen bej. A di çfarë flasin gjallar për to? Ha? A forcat e këta armiq sllav do më na marr, më thonë që ki serbë kom. E mos las për një. Na jena kërkun hiç. Na as jena fetar, as kombëtar, as jena kërkun hiç. Na veç veç interesin e këshyrim. Nuk menojna për brezin mas 100 vjetë që vjen. Çfarë? Kupton? Po, faleminderit shumë që ndave komentin. Mu vjen keq kaloni mirë, inshallah kthillet populli shqiptar. Inshallah. E mëson historinë, e nuk harron kalumen që i ka më na pasita, çfarë rasti që po na ndodhin. Çfarë të Edhe një Albin Kurti ka pas një kam edhe një këshill për Albin Kurtin. Nëse nëse të prej. Jo, hiç. Me zhvillue mas por me zhvillu arsimin, shëndetësinë, edhe forcat armatore të Kosovës. Sa më shumë armatim me ble. Po S'ka nevojë rrugë me shtru, që rrugë sa të shtresh, na jena si shmenda, ke po që po na ndodhin rastin Badovc. Tre të riu mytën. Po. Ha? E kom po. A pse sa rasti është mas luftës së ndeshën e ka ndodhur që njerëz që ti vozi shpejt e pa pa kontroll bre? Po. E qështu? Faleminderit shumë. Me armatos Albinit e kam e kam një këshill të Albinit sa më shumë pare me për armatim me ble. Sa të ki armatim kena punë më mirë. Kena punë më mirë, çfarë? Edhe na, po, a?